for Carl Solomon. I saw the best minds of my generation destroyed by madness, starving, hysterical, naked, dragging themselves through the Negro streets at dawn looking for an angry fix, angel-headed hipsters burning for the ancient darkness of cold water flats, floating across the tops of cities, contemplating jazz, who bared their brains to heaven under the L and saw Mohammedan angels staggering on tenement roofs, illuminated, who passed through universities with radiant, cool eyes, hallucinating Arkansas and Blake light tragedy among the scholars of war. O nën, çfarë kam lënë jashtë? O nën, çfarë kam harruar? O nën, lam të mirë. Me një këpucë të gjatë të zezë, lam të mirë. Me Partinë Komuniste dhe një çorape të grisur, lam të mirë. Me 6 qime të zeza në lungë të gjirit, lam të mirë. Me fustanin e vjetër dhe një mjekër të gjatë e të zezë rreth vaginës, lam të mirë. Me barkun tënd si qesk, me frikën tënde ndaj Hitlerit, me gojën tënde të tregimeve të këqija, me gishtat e tu të mandolinave të kalbura, me krahat e tu të verandave plot dhjam të Patersonit, me barkun tënd të grevave dhe oxhakëve, me mjekrën tënde prej Trotski dhe luftë të Spanjës, me zërin tënd që këndon për punëtorët e kalbëzuar e të bërë leck, me hundën tënde prej balade të keqe, me hundën tënde me kuturbimin e kastravecave të ushi të Njuarkut, me sytë e tu, me sytë e tu të Rusisë, me sytë e tu të mungesës së parave, me sytë e tu të kinës së gënjeshtërt, me sytë e tu të teze Eleanorës, me sytë e tu të Indisë së uritur, me sytë e tu që shurojnë në errësirë, me sytë e Amerikës gjatë një rrëzimi, me sytë e tu të dështimit tënd në piano, me sytë e tu, me sytë e kushërinjve të tu në Kaliforni, me sytë e tu të Marejnit i vdekur në një ambulancë, me sytë e tu të Çekosllavakisë të sulmuar nga robotët, me sytë e tu që shkojnë në mësimin e vizatimit natën në Bronx, me sytë e tu të vrastares në ngjyshe që ti i sheh në horizont që nga shkallët e rrezikzjarrit, me sytë e tu që rendin lakurish jashtë apartamentit me ulërima nëpër korridor, me sytë e tu të marra para nga policët drejt ambulancës, me sytë e tu të mbërthyer në shtratin e operacionit, me sytë e tu me pankreasin e hequr, me sytë e tu të operacionit të apendicitit, me sytë e tu të abortit, me sytë e tu të vezores e hequr, me sytë e tu të tronditjes, me sytë e tu të lobotomisë, me sytë e tu të divorcit, me sytë e tu të goditjes në tru, me sytë e tu e vetme, me sytë e tu, me sytë e tu, me vdekjen tënde gjithlule. Kaddish e Alen Ginsbergut, një poem e jashtëzakonshme, një tekst i jashtëzakonshëm që bëm bashk përvojën e jetës së këtij poeti mjaft të rëndësishëm të Beat Generation, e shkruar në vitin 1959. Por sot kjo poem do të na çojë në një diskutim shumë special me të ftuarin ton personte, doktor Stevan Uajn, i cili vjen nga Amerika pasi ka mbajtur një lektur, një ligjërat në Kino Armata në Prishtinë për të prezantuar librin e tij më të ri, i hedhur në qarkullim vetëm vitin e kaluar në 2023. Mendjet më të ndritshme se si Alen Ginsbergu e ktheu marrëzinë në poezi revolucionare. Po e themi shqip, libri nuk është përkthyer akoma në shqip, do donim shumë që ky model mjaft kompleks i ndërtimit të një teksti që ndërthur edhe kërkimin e psikiatrit të doktor Uajnit me pasionin e tij për letërsinë. Thank you so much, Doctor. Thank you. Dr. Weine, welcome in Tirana, in Albania. Faleminderit Dr. Weine për këtë dhuratë të veçantë që i jepni lexuesit Ginsbergun. As a reader, after this experience that Pas përvojës që kemi pasur në Shqipe me autorët e Beat Generation,
William Burroughs dhe Jack Kerouac. But we are talking for Ne do të ndalemi tek libri juaj dhe tek ky kërkim. Si fillim doja të dija, pse ky interes për Beat Generation? Well, I started reading Kam filluar të lexoj Kerouacun, Burroughsin dhe Ginsbergun kur isha adoleshent. I found it was Më dukeshin pa aq fuqishëm sa rock and roll. it spoke to me. Më përfshinin. I grew up in suburban. Unë jam rritur në periferi të Detroitit, në Michigan. It opened a world up to me. Ata më hapën një botë që më mësoi më shumë për veten se ç'kisha ditur ndonjëherë më parë. It was thrilling. Ishte emocionuese, It was dangerous. ishte rrezikshme. dangerous way. Pse e rrezikshme? They wrote about Sepse ata shkruanin për përvoja të rënda në jetë. experiences. They wrote about leaving home. They wrote Largimin nga about shtëpia, drugs. They wrote drograt, about transcendencën, It's about sexuality. seksualitetin. Yeah, and all of those things were Të gjitha këto ishin rënimi status quo-s, but in a good way. për mirë. And a very different narration. Ishte letërsi me një narracion dhe stil krejt ndryshe. Literature. A different style of language, a different way of Një mënyrë talking tjetër të foluri me veten. a different sense of openness. Një ndjenjë a tjetër sense hapje për të mos patur not to be turp për veten, ashamed of ourselves, of our body, of our për trupin thoughts, ton, për mendimet dhe dështimet tona dhe për t'i pranuar ato. acceptance. Madness is Çmenduria është temë qendrore për letërsinë në shekullit të 20. No, Yes. and the madness in Në rastin e Ginsbergut, si do ta përshkruanit llojin e çmendurisë në poezinë e tij? Yeah, I mean, other writers have turned to madness as Ka a është way kremtar of, që e kthyen çmendurinë në një mënyrë për të hapur perspektivën dhe këndvështrimin, si surrealistët për shembull. for example. But for Alen and William Blake, Për Alenin dhe William Blakeun, sigurisht, çmenduria është krizë e vizioneve religjioze spirituale. but for Alen encountered Aleni madness e in ndesh his çmendurin në jetën personale me përvojën e experience of nënës his së tij. mother. You were reading from Kaddish, his great elegy to his mother. Ju lexuat nga Kaddishi, elegjia madhështore për të ëmën, Naomin, që ka vuajtur një lloj sëmundje nervore shumë të rëndë. As schizophrenia. So Alen Ajo ishte diagnostikuar me skicofreni. firsthand, and Alen had his own Vetë Alen when he was i pati shenjat e para në të 20-tat. 20s, and I think, one, it's Është remarkable mbreslënse that si Alen mbjetoja ai survived dhe that. nuk u shkatrua prej gjithë By kësaj. it, but I think it's also remarkable that Është e he found a mrekullueshme way që e to gjeti turn that rrugën për ta into, shndërruar çmendurinë në poezi revolucionare poetry, and to connect that with dhe për t'ia bashkuar asaj idenë e çlirimit, spiritual and sexual çlirimit shpirtëror dhe seksual and dhe transformimit të transformation of vetdijes. consciousness. At the beginning for him, it Çmenduria ishte starts with the takimi i tij i experience of parë, madness, ndoshta me another një anë side tjetër of të existence, ekzistencës. because he lived with his mother as Sepse a ju e dini që ai jetoi me nënën e vet dhe që fëmijë ishte kujdestari i as saj, a child, as she is experiencing psychosis and ndërkohë që ajo vuante nga psikoza, deluzionet dhe çrregullimet. agitation. And he also followed her in and out Ai e of shoqëroi atë hospitals. brenda e jarë spitaleve. And he absorbed this Ai e përthithi skizofreninë e saj. he was very Ishte shumë i connected lidhur with me her. të. They loved one E another. donin njëri And yes, tjetrin. I think he absorbed it. Po, to an ai e extent. përvetsoi në I një think farmase, even down madje to the level of deri në nivelin e language. gjuhës, Because people who have sepse njerëzit me skizofreni dhe shembulli i Naomit e tregon from këtë. Naomi have a very particular Kanë një way mënyrë of tepër të using veçantë të language përdorimit të that gjuhës. is not, Që let's nuk just say, është normale. normal. And Dhe unë I- besoj I të ketë believe at ndikuar some tek level Aleni that kjo had an gjë. impact on him. but when you read this poem, Por kur lexon këtë poem, you understand that it's a text kupton se ai e ka shkruar me gjak. from his blood. Yes. It's a text made Është bërë prej mishit by dhe flesh and gjakut. blood. Flesh and It's a blood. very Është physical tekst language. thellësisht fizik. Yes, absolutely. Plotësisht e vërtet. And Bob Dylan said Bob Dylani flet për një gjuhë Ginsbergian ginsbergiane dhe kushdo që e ka lexuar poemën e di se çfarë nuk kupton ai me këtë. Ka një ritëm të veçantë, sepse mendoj që ai përpiqet të kapë ritmin e trurit, ritmin e natyrshëm të trurit, frymën e zakonshme të trupit dhe në këtë rast, për nënën e tij,
Ai është përpjekur të kapë ndjenën e zisë. Pjesa më e madhe e poemës reflekton lutjen hebraike Kaddish. Në pjesën që i lexuat, ai thot: "Me sytë tu, me sytë tu, me sytë tu." Kjo është një lloj pasqyrimi i fjalës hebraike Adonais. Adonais. Pra është një lloj elementi ritmik dhe muzikor i vazhdueshëm, që është kaq i fuqishëm, kaq prekës. Ju kishit një shpjegim për kopertinën, për fotografinë e saj. Botuesi ka bërë një punë të mrekullueshme. Edhe dizajneri për kopertinën po ashtu. Kjo fotografi e Alenit është shkrepur në Institutin Psikiatrik Shtetëror të New Yorkut, kur u pranua atje në moshën 22 vjeçare. Kur mbrin aty ditën e parë të fotografojnë, Ginsbergu është i famshëm, dhe kushdo ka parë fotot e tij, por askush nuk e ka parë këtë. Botohet për herë të parë? Botohet për herë të parë. Aleni më kishte dhënë lejen për të hyrë dhe për të lexuar të dhënat e tij psikiatrike në spital, gjë që përbën një nga të veçantat e librit. Jeni i privilegjuar. Kam qenë me shumë fat. Më krijua mundësia që të merrja informacione të ndryshme për të. Sepse kishte qenë një periudhë e rëndësishme ajo pas vizioneve të Blakut në vitin 1948. Është ai moment kyç në jetën e tij, kur pati thënë se dëgjonte zërat e Blakut dhe u bë poet vizionar. E njëkohësisht, luftonte dhe përpiqej që të kuptonte se si do ta jetonte jetën dhe do të punonte si shkrimtar dhe artist. Besoni që ai mund t'i ketë stimuluar zërat? Për t'i shkuar në thelb të çmendurisë? Për të qenë në zemër të sëmundjes? Për të kuptuar më mirë? Për të kuptuar nënën e tij? Apo është e egzageruar kjo që po them? Është një interpretim dhe them se është i arsyeshëm. Unë mësova që 6 muaj para se të kishte vizionet e para. Ai pranoi lobotominë e nënës. Ai dha leje. Mendoni sikur ta bënit ju për nënën tuaj në moshën 21 vjeçare. Është pozicion mjaft i vështirë për të mbajtur. Ai tha, një lloj operacioni që në atë kohë ishte i tmerrshëm. Shkatron trurin, mendjen, vetdijen. Ndihej tërësisht fajtor që e bëri këtë. Deri në fund të jetës. Deri në fund të jetës. Vuajti shumë. E torturonte veten. Kudo që shkonte nëpër botë, e përndiqte ajo ndjenjë. Kur ula me të, kam ndjerë dhimbjen dhe ndjenjën e tij të fajt. Edhe pse kishte menduar se po bënte gjën e duhur. Ai kishte përjetuar vizionin. Në një farë mënyre, mund të thuhet se edhe Naomi vdiq për shkak të vizioneve. Aleni e ndau mendjen që do të ngrihet, dhe jo vetëm do të ngrihet vetë, por do të ndihmojë edhe botën të ngrihet. Me të vërtet, ai e bëri këtë, duke pasur vizione, duke ecur në gjurmët e nënës, duke shkuar në spital psikiatrik, po të mos kishte ecur nëpër atë rrugë. Nuk besoj se do t'ja kishte dalë. Kur ka qenë takimi juaj i parë me Ginsbergun? Në 1986, kur jam student i mjekësisë në Universitetin e Kolumbias, mendoj për Ginsbergun dhe kuptoj se ai kishte qenë pacient pikërisht në vendin ku studioi dhe nuk dihej mjaftueshëm për përvojën e tij. Prandaj, vendosa t'i shkruaj një letër, e dërgova botuesit e tij. I bëra disa pyetje të rëndësishme dhe ai më telefonoi. Folëm dhe e takova pak ditë më vonë. Ishte miqësor, i hapur, dhe qartazi donte t'u kthehej kujtimeve të tij të hershme. Kishte ende pyetje të llojit: përse i kishin rekomanduar lobotominë? Përse duhet të thosha po? Çfarë më ndodhi në spitalin psikiatrik?
Jam përpjekur ta ndihmoj për t'u dhënë përgjigje atyre pyetjeve dhe për t'i dhënë përgjigje një pyetje edhe më të rëndësishme. Ku qëndron misteri i krijimit të poezisë revolucionare? Dhe si ndodh që përvoja e çmendurisë, traumës dhe vuajtjes të disa njerëz e bën të mundur këtë transformim? Një ditë më thotë, duhet të bësh një lloj psikiatri impersonal. Qesha. Është për qeshur, Alen. Çfarë do të thuash? Folëm për këtë. Ai u bë mentori. Më ndihmoi të lexoj dhe jo vetëm ato që kishin të bënin me jetën e tij, por edhe me atë që bëja si mjek dhe psikiatër i ri. Për shembull, për problemin e shëndetit mendor të njerëzve nëpër rrugët e New Yorkut, duhet i lëmë ashtu rrugëve apo t'i detyrojmë t'i shtrojmë në spital? Ishte njëjta situatë me atë të nënës së tij. Kemi folur për këto. Ishte njëri zemërgjerë dhe i vëmendshëm. Jo vetëm me mua, por me shumë të ri. Kam qenë thatlum që ai më ka mësuar, mbështetur dhe drejtuar. And he became a teacher. Në fund ai u bë mësues. And you explained during your lecture that Gjatë ligjëratës suaj, ju thatë se kjo zgjedhje e ktheu atë drejt figurës së babait. Father figure. Why this explanation? Si e shpjegoni? Babai i Alenit, Louis Ginsbergu, ishte poet i botuar dhe mësues në shkollën e mesme. Aleni është ndikuar sa prej tij aq edhe prej nënës. Në vitet e hershme deri në botimin e Kaddishit, ai ka qenë vërtet në hijen e të ëmës. Kur ai u vdes, ai 31 vjeçar shkruan Kaddishin. Kështu që në një farmase u largua prej saj për të rrotulluar rreth yllit të vet dhe ca më shumë rreth yllit të babait. Kjo fal edhe punës si mësues në Europa, Colorado dhe në vende të tjera. Trungpa, mësuesi i tij budist tibetian, e nxiti të vazhdonte dhe të kërkonte një vend të mirë dhe të sigurt, dhe vërtet që mësimdhënia ishte vend mjaft i mirë për Alenin për të takuar me shumë të rinj. Ai u ndihmoi ta shihnit psikiatrinë nga një tjetër perspektivë. Çfarë do thotë kjo? Do të jesh mendje hapur. Dhe të mos përpiqesh të detyrosh njerëzit që t'i përshtaten shoqërisë me ndihmën e psikiatrisë. Do të thotë të mos jesh mizor. Të mos përdorësh trajtime mizore që i lëndojnë njerëzit. Dhe jo domosdoshmërisht t'i mbyllësh ata në spitale. Do të thotë që ta mendosh çmendurinë si element thelbësor të asaj çka jemi. Të gjithë e kemi atë element. Edhe unë vetë kam. Kjo pjesë e vetes duhet pranuar. Duhet kujdesemi për të. Ta mbështesim. Jo duke e mbyllur dhe quar e mjekuar. Por, duke mësuar që ta duash dhe të jetosh me të. Pra, të mendosh jo thjesht për aspektin individual, po për dimensionet shoqërore të çmendurisë. Do thotë të integrosh lindjen dhe perëndimin, qasjet lindore dhe ato perëndimore. Madje kjo mund të nënkuptojë edhe përdorimin e LSD-s si ndërhyrje. Të gjitha këto që po them kanë ndodhur si pjesë e asaj që synon të jetë trajtimi shëndetësor bashkëkohor sot. Steve, you know that the stigma of shame. Stigma e turpit është shumë e lidhur me çmendurinë. E vërtet. Si për individët, edhe për familjet e tyre. Is this the case of Ginsberg too? Hyn këtu edhe rasti i Ginsbergut? It was the case growing up in his family. Ishte rasti rritjes në një familje. Why this shame? Why people who suffer
Përse njerëzit që vuajnë problemet e shëndetit mendor i shoqëron turpi? Nuk janë vetëm ata. Janë edhe njerëzit pranë tyre. Familja, miqt, media dhe feja ndoshta, që përhapin opinione bazuar në mitin se ka diçka që nuk shkon te ty. Se je i keq. Nuk je si ne. Nuk je si ne. Gjithmonë kanë ekzistuar në disa shoqëri. Madje edhe në shoqëritë moderne ka ekzistuar ideja që këta njerëz duhen veçuar, duhen futur diku dhe të mbahen mbyllur. Naomi e vuajti këtë dhe ndihej shumë e turpruar. Pak para se të vdiste. Ajo mori vesh që do të botohej kuja. E lexoi dhe tha: Jo, nuk mund ta botosh. Nuk mund t'i thuash ato gjëra. Ajo ishte e shqetësuar për Carl Solomonin, mikun e Alenit. Jo, ke për t'ia shkatruar jetën përgjithmonë. Mendoj se ajo do të mbante të njëjtin qëndrim edhe për Kaddishin. Nuk donte që këto gjëra të ndaheshin me të tjerët dhe familja e tyre të identifikohej me to. Por ka mjaft rëndësi çka bëri Ginsbergu. Kaddishi, që lexuat ju, është rrëfimi i parë i një antari të familjes për një sëmundje të rëndë mendore. Ndodhi që ishte një poem beat. Veç kësaj, poema rrëzon stigmën duke thënë: ne dhe hapësira publike mund të flasim për këtë. Ai thot se nëna ime është qenie njerëzore që luftoi të gjente Zotin, të donte familjen e saj. Atë e mbajtur mbyllur sepse kishte këtë sëmundje të tmerrshme. Por duhet ta duam, nderojmë dhe ta kujtojmë luftën e saj. Sot Kaddishi njihet si një nga poemat apo tekstet më të lexuara në Shtetet e Bashkuara, apo jo? Po. Është një nga kryeveprat e tij, në mos po kryevepra e tij. Poemë e mrekullueshme. Ja rekomandoj cili do që ta lexoj, sepse edhe na ndihmon si të mbajmë zi. Si të mbash zi për humbje shumë të ndërlikuara nga sëmundjet mendore, dhe jo vetëm për tyre. Pse ju shkoi kaq gjatë botimi i librit? Më është dashur të mësoj shumë gjëra për të arritur këtij qëllimi. Më është dashur të mësoj si të bëhem psikoterapeut, me qëllim që të kuptoj psikoterapinë për Alen Ginsbergu, dhe se si e ndihmova atë. Më është dashur të mësoj çfarë do të thotë të ecësh me Blakun. Të mësosh për William Blakun dhe si ti përfshish perspektivat letrare dhe psikiatrike. Kështu që më mori vërtet kohë gjitha kjo për të bërë një punë të mirë. Nuk doja të ngutesha. Ndjeva gjithashtu se duhet të rrithte kohë nga jeta dhe vdekja e Alenit, me qëllim që të kisha një perspektivë për çështjet e tij. Ka shumë të reja në këtë libër për jetën e tij, të cilat nuk mund t'i ndaja sa kohë ishte gjallë ai. Nuk e di nëse kam bërë zgjedhjen e duhur. Por nuk kam dashur të shkaktoj më shumë dhimbje dhe turbullime. A keni një shpjegim, dhe sigurisht duhet ta keni, përse diskutimi publikisht i çështjeve të shëndetit mendor është kaq në modë sot? Është bërë një temë e përhapur. Truri është organi më i ndërlikuar i trupit dhe ne akoma po përpiqemi të kuptojmë se si funksionon ai. Mendja dhe ndërgjegjja. Jetojmë në një botë që zjen. Ka kaq shumë njerim, pabarazi, fatkeqësi. Njerëzit janë më të vetëdijshëm për lidhjet mes përvojave shoqërore dhe përvojave psikologjike personale. Njerëzit dëshirojnë ta njohin dhe ta zotrojnë vuajtjen mendore në një mënyrë sa më të kënaqshme.
Ka më shumë entuziazëm në sferën e shëndetit mendor. Ka më shumë liri dhe më pak vranësi. Më pak mbyllje, në kuptimin e mbylljes së njerëzve në spitale. Por ka akoma rrugë për të bërë. Pjesë e rëndësishme e kësaj është ndjesia e traumës kur je ekspozuar para dhunës, fatkeqësisë, abuzimit apo luftës. Si i përvetëson këto përvoja? Në mënyrë që të mos i lejosh të të shkatrojnë, por të bëhesh më i fortë dhe njeri më i mirë. Arti dhe letërsia janë një mënyrë për t'ju bërë ballë. Padyshim dhe natyra shpirtërore. Të bëri Aleni. Ai e kuptoi dhe na ka dhënë një hartë në mënyrë që ne të jemi të aftë t'ia dalim me jetën tonë. Ai frymëzon dhe ç'është më rëndësishmja, na jep mundësinë të mos e romantizojmë traumën, vuajtjen apo çmendurinë. Ai vetë nuk e bën. Por ne inkurajon të jetojmë to, të punojmë dhe t'i pranojmë si pjesë të vetes sonë. Ju jeni profesor i psikiatrisë, kërkues shkencor. Keni shkruar 2 libra të tjerë. Kur historia është maks, për tragjedin në Bosnia dhe Hercegovinë dhe dëshmi dhe katastrofë botuar në vitin 2006. Cili është qëllimi juaj në jetë, si profesionist dhe si njeri? Pyetje e mirë dhe faleminderit që ma bëni këtë pyetje. Unë interesohem për vuajtjet psikologjike mendore dhe vështirësitë prej fatkeqësive shoqërore. Më intereson të shoh si i përjetojnë njerëzit, si i kuptojnë, si përpiqen të veçërohen, të kenë një kuptim për drejtësinë dhe për ta bërë botën një vend më të mirë. Jam shumë interesuar për përvojat nëpër të cilat kalojnë njerëzit. Njerëz si Aleni apo njerëzit në Kosovë që kanë vuajtur pastrimin etnik, luftën, shtypje. Operojnë në sferat e shëndetit mendor, psikiatrisë, psikologjisë dhe në fusha të tjera. Për t'u ardhur në ndihmë njerëzve që luftojnë kur jeta e tyre prek botën reale. Dr. Uajn, faleminderit për fjalët, për mirësinë dhe punën e jashtëzakonshme. Thank you. Artisti është një qenie kryeneqe, anarkiste, i lirë, brenda burgut të krijuar posaçërisht për të. Nuk mund të jetë vegël e askujt, nuk mund të jetë çirak i asnjë mekanizmi politik, social, a ekonomik. Të gjitha modelet e tjera që serviren sot si shprehje e potencialeve artistike, si janë gjë tjetër veç se nevojat e kamufluara të tregjeve të artit dhe të mafjes social-politike në pushtet për dominimin e hapësirave pamore. Artisti është skifter i egër, nuk është pul o borri, prej së cilës presim të bëj vezën e përditshme. Është opozitar, jo sa han lëpirës, i klikave të ndryshme. Nuk mund të jetë konservator, prikacak, i manipulueshëm e komercial. Nuk mund të jetë lodër e askujt. Ky është nocioni im për artin dhe artistin. Ky është dhe qëndrimi im në lidhje me subjektet e trajtuara në temën arti në kohrat e kolerës. Këto janë fjalët e Toni Milaqit, piktori me cilin jemi sot në studio. Toni, mirë se erdhe. Mirë se ju gjej. Toni Milaqi ka hapur ekspozitën Introspeksion në Galerinë e Arteve
Në Tiranë është Galeria e Bashkisë, që funksionon prej pak vitesh, në titullin Arsyeja që të qëndrosh stoik përballë dhunës. Në fakt, teksti që ai ka shkruar vite më përpara, por unë e citova sepse përkon dhe me disa nga temat e kësaj ekspozite aktuale në Tiranë. Për sa kohësh ke që nuk e hapur një ekspozit këtu, që nuk e prezentuar me artin tënd këtu, apo është e para absolute? Është era e parë që marr pjesë në një ekspozit personale. Në të shkuarën kam pasur kënaqësinë edhe nderin të jem pjesë e disa ekspozitave kolektive. Kam lindur në Tiranë, diku në mes të viteve 70, kam rritur 19 vjet në Tiranë dhe pastaj u largova për në Athinë. Ke kryer liceun këtu, nise studimet për pikturë në Institutin e Lartë të Arteve, dhe në vitin e parë... 93 u largova për në Greqi. Prej asaj kohe ti jeton dhe punon, aty vazhdon të bësh pikturë. Toni, unë kam ndjekur punët e tua të kësaj ekspozite, po se po, por edhe kërkimet që ti ke bërë, si në vizatim, si në pikturë, që prej vitit 1991, ajo që e karakterizon këtë kërkim tëndin është njeriu. Kërkimi mbi njeriu. Pse? Nuk është gjë e rrallë, thua gjithë piktorët merren me këtë. Jo, është një temë qendrore. Njeriu për mua është shumë i rëndësishëm. Është parsor. Puna ime është antropocentrike. Akoma edhe në peizazhet e mia kur mungon njeriu, duket qartë ndikimi i tij. Edhe te peizazhet rurale, edhe te peizazhet urbane, duken gjurmët e njeriut. Njeriu mund të qëndrojë dhe njeriu mund të dështoj në qëndresën e tij, ose ta dorëzoj këtë qëndresë duke u vënë në shërbim të rrethave të ndryshme, në shërbim të interesave të ndryshme. A ka qenë kjo pjesë e kërkimit tënd, edhe kjo trajektore, si të thuash, e qëndresës ose jo qëndresës së njeriut? Me këtë që thonim kujtoni edhe Diogjenin e madh që dolin mes ditës me fanar, me fener dhe donte kërkonte njeriun. Një nga preokupimet e mia të mëdha që analizoj në disa ekspozita rreshte kam analizuar është dhe dhuna. Edhe qëndrimi ndaj fenomenit të dhunës. Unë dhunën personalisht e ndjej në çdo hap që edhim në jetë. Kudo. Një dhunë verbale që i ushtrohet individit, qoftë nga shteti, nga struktura shtetërore, qoftë individi me individin, raportet ndërnjerëzore, po akoma edhe në qytetet tona moderne, në qytetet tona bashkohore, mënyra se si sillemi në rrugë, lëvizja, trafiku urban, gjithçka, ka një dhunë, ushtron një dhunë, një ndikim shumë të fuqishëm tek ne. Dhe pikërisht kjo ekspozit këtë bën, përpiqet të gjej shkaqe për t'i rezistuar kësaj dhune, të gjej motive, ose unë më saktë, të gjej motive që të m'japim forcë, të mos lëshoj armët, edhe të vazhdoj betejën time njerëzore në këtë jetë. Për shembull, më kujtohet tani miti Sizifit, me Camus që thotë, gjëja më e lehtë thotë, është të vrasësh veten dhe të shpëtohesh nga një herë nga kjo botë, por ne bëjmë vetvrasjen filozofike, që do të thotë vazhdojmë të rrojmë edhe të vuajmë. Me thënë, këto janë disa nga faktorët edhe nga ato që më bëjnë të vazhdoj luftën time dhe betejat e mia. Duat kujtoj të ftuarit. Akrilik në kanavac janë pothuajse të gjitha punët. Të gjitha punët. Është një tablo e 2018-ës. Pikërisht. Në bisedën tonë paraprake të thash që kur e pash për herë të parë, më solli me njëherë atë dhunën që ne shikojmë në periferit e filmave të Pazolinit, kam parasysh Akatonen, kam parasysh Mamaromën, por këtu kemi një lloj dhune që përkon dhe me aktualitetin që Evropa, kontinenti ynë, po përjeton val pas vale, mbetet një gjë aktuale edhe pse ka vite që shqiptarët vete kanë përjetuar si emigrant në fillim të viteve 90, po edhe sot të ardhurit nga Afrika, nga lindja e mesme. Greqia 10 vitet e fundit është përballur me rryma shumë të forta emigrimesh nga vendet që ishin në gjendje lufte apo nga Afrika, nga Azia. Por jo vetëm Greqia, Italia, Spanja, Europa në përgjithësi e kanë ndjerë shumë në kurisë të vetë gjithë të valë emigrimesh. Kjo tablo për cilët ju po flisni. Po ti quan të ftuarit. Është edhe një lloj ironie që bëhet. Të tjerët i quajnë barbar. Ka të bëjë një çik atë duke erdhur barbarët me poezinë e Kavafit. Toni, tani që e mendoj, aty ka një figurë
në qendër të tablos është një figurë e shtrirë, e vdekur, është një personazh që është një pamje nga lart e figurës, është një krisht gati i zbritur nga kryqi. Është ndoshta i vetmi krisht në thonjza, sepse nuk është krisht, po aty na çon po të shikojmë pak edhe pikturën me temën religjioze, jo të drejt për drejt, po që ka tharmin nga... Po, që e ka religionin brenda, është i vetmi krisht i rrëzuar, njeri krisht i rrëzuar për tokë. Në raste të tjera, ne kemi ikonën e krishtit indiferente, të varur në mur, në disa tablo të tuat, në autoportretin tënd që si figurë zjen nga brenda, por është figura e krishtit e varur qetësisht në mur. Jo, shumë interesant vështrimi juaj edhe pika nga e shihni, nuk isha menduar kështu, por mendoj, personalisht më kanë interesuar shumë këto raportet e individit me religionin. Unë jam një njeri i përkash brezit fundit famkeq të njeriu të ri, kështu që nuk besoj, pavarësisht që vi nga një familje me besim ortodoks, por më ka interesuar nevoja e individit e njeriut për të besuar diku. Më fal, ti në një nga skisat e tua, babai është një figurë qendrore. Aristidi, ai është piktor. Në vizatimet e tua, që janë projekt për studimin e figurës, ti shkruan shumë Aristidi. Pra, ti mund t'jesh ateist, po ama figurën e babait tënd e shikon si një shenjtor. Po sigurisht. Nëse të kujtohet, se janë skisat të hershme këto. Sigurisht, shpeshherë unë përdor edhe një lloj sarkazme me titujt. Por një gjë është e sigurt që në qoftë se ekziston diku Zoti në këtë botë, unë ndjej tek ata njerëz që e japin dashurinë pa kushte. Tek ata njerëz që i intereson vetëm të japin dashuri dhe mos të kenë përfitime nga ky akt. E shoh të njerëz që funksionojnë paksa ndryshe. Po përsa i përket temave me karakter fetar, jam përpjekur t'ja analizoj gjithmonë punën time, ka vite që më preokupojnë. Por gjithë çështja është si të bësh një temë të lodhur edhe të stërlodhur nga koha, sepse janë tema unikale të historisë artit, të historisë pikturës. Pieta, e vitit 2013, për të bërë lidhjen pikërisht me këtë që... Ose lindja e Krishtit, për shembull, ose darka e fundit. Janë tema të gjitha këto... Manjola me foshnjen. Pikërisht. Janë tema që kanë tharmin nga një tematik biblike, nga një tematik fetare, por që e te i kalojnë. Përpiqen të krijojnë një lloj komunikimi me historinë e artit, të krijojë uralidh, unë mendoj se asnjë artist nuk e fillon nga hiçi, mbështetemi mbi shupet e njëri tjetrit, nuk ka artist që të bëjë diçka të rëndësishme pa njohur paraardhësit e tij. Po, Toni, kur po flisnim konkretisht për tablon Pieta, unë thash që kjo tablo mund t'jetë bërë në çdo kohë. Pra, është një tablo pa kohë, në këtë sens, jo që mund t'a bëj kushdo. Ti më the, jo, sepse në këtë formë të pikturuari nuk mund të kishim një mënyrë të tillë të pikturuari, një përdorim të tillë të ngjyrës si 100 vite më përpara. Ka një kahje nga historia e artit, një lloj bashkëbisedimi, por kam ndjesinë, të paktën mua jam përpjekur që të krijoj edhe urza edhe me kohën tonë. Do me thënë, të përqasëm edhe fenomeneve që përjeton arti dhe koha jonë. Pieta me kë korespondon, nëse e vëm në korelacion me historinë e artit botror, me rilindjen, me një Pieta, për shembull, që mund t'i bëni Jo, është një temë që është pafund. Po, na thin çfarë studiove? Nuk kam studiuar gjë, jam marrë vetëm me pikturën. I la studimet, po. Sepse mendoj që procesi pikturës është një proces vetjak. Po të marrim emrat më të mëdhej edhe të shohim nocionin e studimeve akademike. Këtu ka njerëz me 4 diploma edhe nuk din të bëjnë asgjë, nuk kanë as njohen më elementare akademike për temat të caktuara. Mendoj se procesi i edukimit të një njeriu është një proces i pandalshëm, jetësor. Nuk është një çështje diplomash. Francis Bacon ishte njëri që s'ka studiuar kur, edhe është një nga artistët më të rëndësishëm të shekullit 20 që ka pasur një ndikim të jashtëzakonshëm. Ashtu sikurse Picasso nuk ka bërë universitetet që kemi sot, po kanë bërë shkolla të caktuara,
kanë marrë disa leksione, ashtu sikurse Van Goghu. Dua të them kjo historia e artit, historia e pikturës, me shkollë. Nuk ka lidhje me shkollën, se ka lidhje me nevojën e pandërprerë të artistit për të studiuar fenomenet që i përqarken. Rrim edhe pak tek religioni, sepse mua më ndihmon ajo figura e Krishtit për të kapur dhe interesin tënd për të pikturuar në një mënyrë të caktuar. Kur po flisnim për Pietan, unë të kujtova një piktor gjerman i cili konsiderohet pararendës i ekspresionizmit. Krishti i tij, që më ka bërë shumë përshtypje, është Mateos Grunwald. Pra, ai bashkë me El Grekon konsiderohen si pararendës të ekspresionizmit. Ka element primitiv, ka element... Pikërisht pra, do më thënë, pse ti e ke gjetur shtëpinë tënde më afër kësaj? Unë bëra liceun artistik në kohën që akoma nuk ishte rënë diktatura. Dhe me njerë mbas rënjes së diktaturës, u futa në Institutin e Arteve dhe kreva vitin e parë atje. Në lice, profesorët e tu, kush kanë qenë? Klement Zoraqi dhe Ginsbergu ishte në grafi, Klement Zoraqi ishte në pikturë dhe vizatim. Në Institut e Arteve kishte Hasan Albanin. Dhe Instituti e Arteve ishte një liri e plot sepse ra sistemi, por si çdo liri e plot kishte edhe një shkrefje të plot. Liri në kaos. Do me thënë u konceptuan çik keq kjo puna e lirisë. Aty ku auditorët duhet ishin me 25 studentë çdo atelje, mund të ishin vetëm 3-4 veta që ishin në atelje, për shembull, dhe të tjerët nuk dihet se ku ishin. Do me thënë, dua të them ishin kohra shumë të vështira. Ishin koha që nga ajo ndrydhja e madhe filloi një tjetër relacion me shkollën, me dijen. Çfarë dua të them, në atë periudhë të caktuar, baba im disa vite më parë punonte te filmi vizatimor. Dhe më sillte elemente, më sillte bocete nga heronjtë e filmave vizatimor, që unë i adhuroja si fëmijë. Ata element të filmave vizatimor, element komik, gjetën gjuhën dhe u futën pikturën time dhe kanë ndikuar pikturën time akoma edhe për 30 vjet me radhë. As më pak, as më shumë, po ti fut qenin tek darka e fundit, pra darka e quan darka e fundit me qenë, që është një tablo e vitit 2013. Dhe pikërisht ajo figurë, domethënë ku duhet ishte një krijes tjetër që mishëron birin e Zotit, pra Krishtin, ti ke vendosur në pjatancë pikërisht një qenë, një figurë që vjen nga kjo kujtesë e animacionit? Sigurisht, jo, kjo me animacionin ka të bëj jo me filozofinë se sa me formën. Ta stilizosh, ta shpërbësh dhe të krijosh një realitet të ri personal që do t'jetë e jotja, do t'jetë diçka e jote. Po pse t'ka interesuar që në këtë rast, në këtë tablo? Jo, është element... Darka e fundit me qenë, ti të fusësh këtë element për të krijuar një lloj situate heretike, pse jo? Herezie. Janë ca tema të pacënueshme, është edhe ajo nevoja ti ngacmosh pak këto tema. Ajo pikturë vërtet ka një tharm fetar, një piknisje fetare, por pastaj kalon në një diçka politike, në një qëndrim politik. Kështu që qeni ndoshta me një gjuhë simbolike flet edhe për këtë gjë. Dhe po flisja për Institutin e Arteve atëherë, që aty ka fillesat piktura ime, ishte elementi komik dhe ishte edhe një element i dytë që vazhdon në pikturën time, ishte elementi primitiv. Një element që e gjejet e popujt primitiv, e gjeje të piktura e njerëzve me aftësi të kufizuara, por dhe të piktura e fëmijëve. Të dy këta element kanë ushqyer shumë artin tim dhe e nxjerrin kokën akoma edhe në punët e viteve të fundit. Unë kam parë autoportretet, portretet, skicat midis viteve 91-96, ku ti vizatohen në këtë mënyrë. Do përmend autoportretet akuarel në letër, pastel në letër, portretet të njeriu të zemëruar, veçanërisht dhe të njeriu të çmendur. Ky njeriu i zemëruar është një konstante në punët e tua. Pse? Politikisht e kam ndjer veten përballë pushteteve. Ndjej në vetvete një lloj dhune që ushtrohet verbale. Po se kanë me ty personalisht? Jo, nuk flas për mua. Jo, e them për batut këtë gjë. Sepse thonë s'është personale. Por një artist përpiqet të analizojë dhe në çik jetën, të dalë nga vetvetja. Ç'është arti? Kur bëj vajzën time, më thon shumë veta pse e ke bër me ngjyrë të kuqe, gjakësh, ky çfarë është, si mund të bësh një fëmijë. Vajza ime vërtet është vajza ime dhe unë e shoh me një adhurim atë fëmijë, por nga ana tjetër, vajza ime gjallon në epokën tonë. Dhe do, kjo epokë le gjurmët e ne. Le gjurmët e unë, le gjurmët e vajza ime, këto gjurmë unë i shoh të vrazhda. Gjëja që më ka bërë përshtypje në këto portrete të fëmijës
është mënyra se si shfaqen ata përvojën e të rriturit. Pra, fëmijët ne i mbajmë si krijesa që nuk kanë përvojë në plan të parë. Por kur shikon portretet e fëmijës që ti ke realizuar, ti shikon se si kjo përvojë të rriturit është brendësuar dhe reflektohet në vështrim, në plastik, në ato portret që ti ke realizuar. Pra, na del jo fëmijë pa përvojë, jo fëmijë që vinë nga hiçi, por fëmijë që e kanë shumë të fortë botën e të rriturit brenda. Kjo pastaj më sjell ajo pyetje se ç'është arti. Arti është mënyra si shohim në botën. Është bota. Për mendimin tim është piktakimi, aty ku vështrimi ynë has botën. Do me thënë, nuk është vetëm vajza ime, ndoshta ai vështrim mund të jetë dhe imi. Mënyra se si e shoh unë vajzën time. Por fëmijët kanë edhe një aftësi të jashtëzakonshme, dhe sidomos fëmijët e moshave të vogla, të njoma, që kur një gjë nuk e pëlqen, janë shumë të drejtë për drejtë. Kanë aftësi, kanë ato antenat që të mund të ndjejnë rrezikun, të ndjejnë edhe ta shfaqin në mënyrë shumë paqësore edhe pa kënaqësinë e tyre. Dhe ndoshta aty konsistojnë edhe këto punë. Do të veçoja edhe tablon Tri brezat. Do ta veçoja për vështrimin, sepse jemi tek vështrimi i botës. Vështrimi që vjen nga brenda dhe vështrimi që vjen prej subjektit dhe vështrimi që vjen prej artistit. Është nëna, babai, biri që je ti dhe vajza jote. Përse nuk takohen tre brezat? Nuk e di nëse takohen apo nuk takohen. Shpeshherë piktorët, historikisht, po ta marrim edhe nga rilindja edhe tutje, kur fusin veten e tyre, zakonisht, dhe mund të ketë edhe një pikturë shumë personazhe, zakonisht janë ata që shohin spektatorin sy. Sepse ky fakt tregon që janë ata që tregojnë historinë. Janë ata që e dinë ku është spektatori. Zakonisht, personazhet e mi, përveç kësaj tabloje, të tjerët kanë një këndvështrim drejt spektatorit. Edhe ky këndvështrim, shumë veta më kanë thënë që e bën shpeshherë spektatorin të ndihet keq. Është një këndvështrim kritik, sikur në tablon në fjalë është i vetmi që shef spektatorin jam unë, ai që tregon historinë. Vajza ime ka një vështrim diku nga e ardhmja, një vështrim neglizhues. Shumë i çuditshëm në fakt. Ndërsa prindrit, vështrimi i tyre është mbi ne. Do të thënë është një lojë që bëhet për të krijuar edhe një lojë kompozicionale, për të krijuar një lloj gjendjeje të caktuar. Po. Pra vështrime që nuk takohen, por çfarë trashëgojnë tre breza tek njëri tjetri, sipas teje ty sot? Çfarë trashëgojnë? Çfarë ke trashëguar ti dhe çfarë do trashëgosh ti tek pasarsja jote? Unë mendoj se fenomeni kryesor, ose elementi kryesor është dashuria. Është mënyra se si t'jesh në këmbë, është mënyra se si të mos përkulesh. Unë të paktën këtë kam trashëguar nga familja ime dhe këtë i quaj pasurinë time më të madhe. Tani ata që na shkojnë do thonë, po mirë, Toni, sikur po vjen nga ndonjë front lufte, të qëndrosh, të rezistosh. Unë mendoj se për ditë japim beteja personale. Edhe në këto beteja është mirë të mos ulesh kokën. Është mirë të jesh i qartë në ato që do, të mos lëndosh kërkën, por nga ana tjetër të kërkosh nga jeta më të mirën. Unë këtë përpiqem të bëj dhe kështu e shoh. Portreti i Elenit është nga të blot që më ka pëlqyer më shumë. Një grua e ulur në tavolinën e kuzhinës saj, ku e gjithë hapësira mbrapa saj është tërësisht e pastruar, e qëruar, në rregull, kanatat janë të mbyllur, domethënë është ambienti i kuzhinës së çdo gruaje, i ka larë hesapet, si të thuash, me ato që e rrethon. E megjithatë çdo gjë që mund të fshihet mbrapa atyre dollapeve është në syrin e saj, është në vështrimin e saj, është në gjymtyrët e saj. Më bën përshtypje leximi juaj, është më së vërtet. Mamaja ime ka edhe disa probleme shëndetësore. Nuk dua të bëj gjëra të bukura në thonjza. Dua të flasit çik me vërtetësi për problematikat që mua më shoqërojnë dhe që mënyrën se si e shoh unë portretin e mamas time. Thua që pikturon varfër në sensin e llojit të ngjyrave, e gamës së ngjyrave që përdor me 12 ngjyra. Pse? Me këto 12 ngjyra mund të bëj 122 ngjyra. Do me thënë, në fillim e nisa, sepse
në radhë parë ngjyrat që flas në fjalë janë ngjyra nga më të mirat, shumë potente, që mua më lejojnë të bëj atë pikturë që dua estetikisht. Por kur e nisa në fillimet e mia në Greqi, pas eksperimenteve të shumta, gjeta ngjyrat që doja. Në fillim nisi si diçka nga ana ekonomike, që duhet marr ngjyrat më të rëndësishme. Pastaj kjo nevojë ekonomike u bë domosdoshmëri krijuese. Do të thënë gjeta veten që këto ngjyra më përfaqësojnë plotësisht, kështu që me këto ngjyra krijoj një univers të tërë, nuk ka ngjyrë që i mungon pikturës time. Njëkohësisht është edhe një lojë e imja, një nevojë për treguar që akoma edhe me këto mënyrë të varfër mund të krijoj gjëra të pasura. Shtesat e Tiranës. Kështu i titullon, apo jo? Po. Kështu titullohet cikli, ke 2 të ekspozuara në galeri, dhe këto më çojnë me njëherë tek një cikël i Edi Hilës, me cilin ai është prezantuar në Bienalen e Venecias në 2014, mos gaboj, Penthouse e quan ai. Ti e ke shprehur simpatin, jo simpatin, po admirimin dhe respektin për pikturën e Edi Hilës. E konsideron në mos më të mirin, po një nga artistët më të mirë që ka Shqipëria, dhe që arti i tij do të jetojë gjatë. A ka qenë një referencë, pra? Kjo temë? Në fakt, unë Edi Hilën nuk e konsideroj një nga artistët më të mirë të Shqipërisë, po e konsideroj një nga artistët më të mirë të Europës. Një nga penelat më brillant që të kohës son. Dhe këtë e them pas një lloj euforizmi. E besoj. Është një artist titan që na bën nder të gjithëve neve, në radhë parë qëron në Tiranë, edhe që ka bërë ato gjëra që ka bërë. Sigurisht që është një dialog me Edi Hilën, por nga ana tjetër përpiqem të flas edhe unë për problemet që unë has në kryeqytetin tonë të dashur, edhe në qytetin tim të lindjes. Vërtet rrugët kryesore janë ato ndërtesat e bukura, të reja, por po të futesh në për kthina edhe në për rrugicat e vogla, i gjen kudo këto ndërtesa, këto shtesa. Edhe është ai raporti i publikes me privaten. Filloi ndërtoi një katin e parë, e bëri me mënyrën e vet, me ca hekura, me ca kështu, ndërtoi sipër një tjetër. Dhe me thënë, fillon njëri lyen të kuqe, tjetri lyen kafe, tjetri lyen roz, të gjithë kjo kakofoni e këtyre ndërtimeve, siç u bën në Tiranën e 20 viteve, 30 viteve përpara, por që ekzistojnë akoma sot, kështu që u përpoqa që në një seri të caktuar ta studioj si fenomen. Po në pikturë nuk është vetëm çështja e objektit. Ka faza të ndryshme, kjo e punëve të shtesave, ka element që mund të quhen disi dekorativ, disi pop art, nuk di tani, ka element të ndryshëm që e formulojnë, që e formsojnë. Po, ke realizuar një cikël tërë, besoj edhe me fasadat në Greqi, në objekte, do me thënë, ekzistojnë gjithmonë edhe atje ka të problematika. lagjeve të thjeshta, edhe atje fenomenet që të klasës mesme, shtresës mesme. Dhe fenomenet që Shqipëria i kaloi në vitet 90 këtu, Greqia i kaloi diku në vitet 50-60. Aty u zhdukën ajo Greqia shtëpitë e vjetra, neoklasike, dhe u ndërtuan pallatet 5-6 katëshe në masë, që për mendimin tim ishte edhe ai një krim që ju bë hapësirës urbane, por që mua më preokupon dhe kanë mbetur disa ndërtesa të vjetra, edhe përpiqem edhe aty që të dialogoj me këto se si përkrahet e vjetra dhe se si dialogon me terren në thonjza. Me thënë, urbanistika edhe arkitektura është një gjë që më preokupon në artin tim. Ti diku thua që qyteti yt i lindjes, pra Tirana, të ofron një lojë midis dashurisë dhe urrëties. Ekziston si fenomen, sepse Tirana ime e fëmijërisë nuk ekziston më sot. Unë u rita në Tiranën totalitariste, shtëpia ime ishte diku te Minepeza, afër rrugës Durrësit. Ata njerëz, ata miq, ata shok, ato lagje që lash unë, referencat e mia janë shumë të vogla. Ato kafe Flora. Pikërisht. Është ai dualiteti ndërmjet gëzimit shumë të madh, po edhe zhgënjimit, sepse atë që unë e quaj personale, e quaj diçka që e kam kaluar, nuk e gjej më sot. Ndonë se jam i bindur që Tirana ka ndryshuar shumë, edhe po bëhet një metropol i madh dhe kjo ka edhe të mirat e mëdha, por ka edhe problematikat e veta. Deklarata të 2010-s që ti ke shprehur në titullin Baballarët Trimosha dhe i referohesh një mori e punësh të realizmit socialist që i ke
Sjell në qendër të vëmendjes pas vizitave tua në Galerinë Kombëtare të Arteve. Dhe pavionit të realizmit socialist kryesisht. E qëndrimi im është kritik, por nga ana tjetër shumë kollaj të flasë sot. Njerëzit në atë periudhë e kishin familje. Duhet bënin kompromiset e tyre, unë jam në gjendje të kuptoj. Po këtë e thonë dhe ata vetë. Pra po vjen edhe ti te qëndrimi i tyre. Përpiqem dhe unë të kuptoj. Baba im, për shembull, ishte një piktor që nuk merrte pjesë. Unë e quaj një talent shumë më të madh se timin. Por baba im kishte një gjë që i mungonte, nuk kishte egoizmin tim artistik. Donte të bënte pikturë, baba im nuk e ka ndaluar pikturën në 73 vjeç tani, asnjë ditë të vetme të jetës vet. Por nuk donte këtë pikturë të merrte pjesë në ekspozitat apo ku e diun çfarë. Kështu që artin e tij e mbajti të pastër. Kishte njerëz të tjerë, por baba im nga ana tjetër për të rrojtur, për të mbajtur familjen, përveç Kino Studios Shqipëria e Re që punoi një periudhë të shkurtër, punoi në dekorin e qytetit, bëni portretet e udhëheqjes. Tani baba im do mbante familjen, bëri një shkollë pikture, duhet që me këtë shkollë të justifikoj të nxirrte një rrogë. Do të them, nuk mund ta quaj kriminal babain tim sepse bënte portretet e udhëheqjes. Në këtë sens përpiqem të kuptoj dhe kohën. Po ashtu ke shprehur një qëndrim tëndin për kryeministrin artist. Me rastin e hapjes së ekspozitës kryeministrit Edi Rama në Athinë. Diku në vitet 90 hapi një ekspozitë, kam përshtypjen 3 ditore, që unë u mahnita. Për nga forca edhe nga fuqia e fjalës tij. Ishte një nga zërat më të rëndësishme të artit shqiptar. Por nga ana tjetër, ky është mendim personal, unë mendoj që me pozicionet në politik, sigurisht që nuk ka kohën e caktuar që të vazhdoj të punoj me artin, dhe arti kam përshtypjen që edhe një ditë e vetë me ta lësh të lë. Kështu që në këtë sens nuk e shoh dinamikën e tij krijuese si atë të viteve 90. Çështje kohe thua ti? Është çështje kohe? Jo, nuk është çështje kohe, është çështje predispozite për të punuar për artin. Nga momenti që nuk punon, vlera e produktit artistik nuk është e njëjtë. Nëse unë të përmend bisedë me Velasquezin, apo 3 re dhe 1 ëngjëll, me cilën prej këtyre të dyjave do doje ta mbyllnin bisedën? Për mua janë pjesë të dyja të mia. Bisedë me Velasquezin është një bisedë me historinë e artit, Pikërisht. Las Meninas. Është një lloj reference te historia e artit, një lloj bashkëbisedimi me një gjuhë time personale, që është thelbësor në punën time i gjithë ky bashkëbisedim me historinë e artit. Më kujtove një vepër të Salishi Jakut, Zëri masave. Por është një punë tipike e realizmit socialist shqiptar, që tregon edhe mendësitë e asaj kohe. Unë të falenderoj shumë që ishe sot këtu. Ekspozita Introspeksion do të qëndrojë e hapur deri në datën 3 mars. Më duket 5 mars. 5 mars, po. Deri në datën 5 mars në Galerinë e Artit të Tiranës, në rrugën e Kabajas.